Shumë përshëndetje të dashur miq, mirë se vini edhe sot në Pastel. Nuk e di për ju, por për mua personalisht, mirë po edhe për stafin e emisionit Pastel, kjo fundjavë ka qenë një fundjavë shumë voluminoze, dinamike dhe ngarkuar, sepse kemi pasur shumë ngjarje të ndryshme dhe aktivitete. Mirë po e bukur gjithë kësaj që sot kemi mundësi që t'ju sjellim shumë kronika të bukura, të cilat do ta begatojnë dhe pasurojnë këtë epizod. Që gjithë ju të cilët po na ndiqni tani, nuk po gaboni as pak. Mirë po nga ana tjetër, shpresoj se edhe ju keni pasur kohë të bukur dhe kualitative dhe shpresoj që ndoshta shumica nga ju edhe i keni ndjekur këto aktivitete, të cilat ne do t'i prezantojmë sot. Fillimisht do ta nisim këtë epizod me yllin shqiptar të skenave ndërkombëtare të madhe, sopranon e njohur shqiptare, ajo e cila tashmë nga shumë mediume prestigjioze botërore konsiderohet si një nga top 5 sopranot më të suksesshme në botë. Është Ermonela Jaho, ajo e cila mbrëm mungjit në skenën shqiptare të Shkupit, në fakt në Filharmoni, është solli një mbrëmje të magjishme për gjithë ju të cilët ishit atje. Jam shumë e sigurt që keni kaluar një mbrëmje të mrekullueshme, ashtu si edhe ne, mirë po gjithë ju të cilët keni munguar, keni mundësi që sot ta ndiqni një përmbledhje dhe një intervistë ekskluzive të cilën e ka realizuar Valoni atje. Ndërkaq në pjesën e dytë ju sillim eventin e shumë pritur, ai i cili te kaloi në fakt të gjitha pritshmëritë tona, bëhet fjalë për TEDx. Se çfarë u tha e çfarë u bë atje do ta ndiqni në pjesën e dytë, sepse fillimisht do ta nisim me koncertin që u bë sigurisht në kuadër të festivalit të skenës serioze shqiptare dhe që u mbajt mbrëmjen. Ndjekim së bashku dhe shikim të këndshëm, shijojeni mbrëmjen magjike në këtë përmbledhje të realizuar nga Pastel. Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Pastel, jemi këtu në Filharmoninë e Maqedonisë, skenën më prestigjioze që ka Maqedonia për muzikë klasike, dhe këtu pranë meje kam derin që të kem në intervistë sopranon e njohur Ermonela Jaho. Përshëndetje Ermonela, si jeni? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se keni ardhur njëherë në Shkup, dhe mund të më thoni si ju duket Shkupi? Ju faleminderit për ftesën, është herë e parë që vi në Shkup dhe jam ndjerë sigur kam ardhur, kam jetuar në Shkup për vetë faktin sepse kam pasur dy njerëz të jashtëzakonshëm që bën të mundur ardhjen time në këtë festival shumë të rëndësishëm të muzikës serioze shqiptare për të festuar edicionin e 10. Drejtorin artistik, kompozitorin, profesorin zotin Fatos Lumani dhe zërin ëngjëllor e quajun të muzikës shqiptare, zonjën Besarta Murtezani. Dhe jam më kanë ndirë të ndihem, më kanë bërë të ndihem një motër që ndihet në shtëpinë e saj, kështu që ndihem në shtëpi. Edhe emocioni sot e kam shumë të madhë, sepse këngëtari artisti kur performon në vëndin e ti, në shtëpin e ti, ka më tepër angth, më tepër emocion se sa kur interpreton në për skenat e botës. Kështu që, si që ndjeni, si edhe juve, jam tepër emocionuar, e lumtur, por shumë emocionuar. Tani që organizatorët kanë mbajtur me kaq të mira, është normale, sepse ato edhe të kanë përzgjedhur për të qenë pjesë e këti spektakli ditë sotme. Po më thuaj, sa ditë u bërë në Shkup dhe si e shikon atmosferën e shqiptarve në Shkup? Mu bon, kam 3 ditë që kam ardhur dhe atmosfera. Kur je i rrethuar me dashuri, që mund të të them tjetër, unë ndjesh në shtëpi, nuk kam ndjerë në një diferencë të madhe, ndoshta edhe për vetë faktin që kam qenë pak zdit, kështu që ndjem shumë mirë. Ermonela, jeni njoftuar normalisht këto 2-3 ditë edhe me skenën e Filharmonisë, si ju duket skena sa profesionale në krahasim me skenat botërore që ju jeni mësuar të performoni? Skena është fantastike, akustika perfekte, dhe organizimi që është bërë, ndoshta fal këtyre dy personazheve, dy personave që unë thash më përpara, jam ndjerë, nuk kishte diferencë përveç se gjuhës së komunikimit që komunikon në Shqip, nuk ndjeva diferencën më të vogël e një skene që mund tjetë në Paris, në New York, në Berlin, në Itali, në Londër, kështu që skena është tepër profesionale, serioziteti dhe çdo gjë, prandaj dhe përgjegjësia është e madhe, sepse është nuk okay, po performon në Shkup në shtëpi, siç e thash, por prapë është ai serioziteti sepse duhet t'ia për shembullin tënd profesional për të bërë një shembull për brezin e ri. Aq më tepër kur thua në shtëpi, siç e përmend vet. Mund të më thuash çfarë mund ta bëjë të veçantë skenën këtu në Shkup në krahasim me skena tjera botërore? Të veçantë. E rrethuar, ja, jeni juve, flasim Shqip, e rrethuar me dashuri të madhe, do performoj.
një program i tepër impenjativ, shumë delikat, edhe do jetë një lloj meditacioni, si mund të them, domethënë janë ndjenjat humane të enfatizuara dhe të përpunuara në këtë repertor botror dhe do mbyllet me një qershi ambitort me një romancë shqiptare të një Zamat një Sajfurie të përpunuar nga kompozitori Çesk Zadeja që do e këndoj së bashku me Besarda Mërtizaj dhe shoqërimin e bën një pianiste shqiptare dhe pse është mbesa ime po është vazhdimësia e brezit që duhet marrë shëmbullin më të mirë tonin, qoftë jo në këtë rast vetëm Paula, mbesa ime, por neve duhet jemi shëmbull për brezin e ri që edhe pse jetojmë në Shqipëri, edhe pse jetojmë në Shkup, edhe pse jetojmë qoftë edhe në vende me problematika e tjerë që nganjëherë shpresa të duket që nuk ekziston, sikur nuk kam shpresë për të ardhmen. Ne jemi e kemi për detyrë të transmetojmë këtë lloj shëmbulli, këtë lloj emocioni që asgjë s'është e pamundur. Po për ëndrrën duhet shumë punë, shumë pasion, shumë dedikim. Dhe mos harrojmë diçka tjetër që vendet tona kanë një histori të jashtëzakonshme dhe kjo vuajtje, këto kaqe madhe nganjëherë jep një ngjyrë zërit të këngëtarëve që bën të veçantë shpirtin e artistit në krahasim me artistët nëpër botë. Kështu që është thesar qoftë edhe vështirësit nga njerë të pasuron shpirtin dhe një artist pa një shpirt të torturuar, pa një shpirt të mbushur me eksperienca humane, nuk është artist. Kështu që kjo është e veçanta këtu për mua. Sa të veçantë jeni ju artistët dhe në mënyrën se si artikuloni, se si i thoni gjëra, se si i shprehni, sikur e jepni shpirtin, do të thonë nxirrni shpirtin jashtë dhe thoni shpirtin edhe në atë që thoni, jo më në performancën tuaj. Sa i përket performancës, mund ta thoni sa do zgjasi performanca dhe cilat do të jenë ndoshta këngët më pika kyçe, më që do e ndezin më shumë ndoshta atmosferën. Për performanca mund të zgjasë një orë e disa minuta, pikat kyçe, çdo arje është një përgjegjësi artistit, çdo arje, çdo notë ka peshën e saj. Kështu që nuk mund të them një arje më një pjesë do të ketë më tepër vlerë se sa një tjetër që do ndezi, nuk do ndezi, është janë ndjenjat humane janë qetësia, dashuria, gëzimi, hidhërimi, trishtimi, është një buqet ngjyrash, siç është një buqet lule me ngjyra të ndryshme, ashtu janë do janë edhe natyra e programit. Domethënë nuk do jetë një program me, siç zakonisht është me këngët popullore, që unë i duaj, dashuroj shumë, është një do jetë një program i veçantë. Ermonela, tani për fund, përmendët dhe ju që do këndoni së bashku në fund me Besarda Mërtizajn, sopranon tonë të dashur të Maqedonisë, Veriut. Mund të më thoni si u bë përzgjedhja e Besardës nga vetë ju ose nga organizatorët? Unë Besardën e kam ndjekur, sepse jetoj jashtë, po shpirtin e kam të çdo lloj tek arti që bëhet në Shqipëri, në këtu në Maqedoni, në Shkup, në Kosovë, i ndjek zërat shqiptar. Dhe kur kam dëgjuar Besartën të këndoj muzikën shqiptare, jam përlotur dhe tani jam shumë emocionuar sepse nëpërmjet zërit saj ti ndjen shpirtin 360 gradë të një shqiptari me të gjitha ngjyrat. Edhe unë jam e nderuar dhe privilegjuar ta kem në krah. Ti jem mund që do shoqëroj Besartën në këtë numër. Dhe jemi me fat që e kemi Besartën dhe mendoj që dashuria për njëri tjetrin, respekti për njëri tjetrin, sidomos në art, por në çdo lloj fushë të jetës, na bën neve njerëz më të mirë dhe një komb më i mirë, se vetëm të bashkuar me njëri tjetrin, të duam njëri tjetrin, jemi aq të fortë që nuk ka gjë në botë që të na ndajë, të na përçaj. Kështu që Besarda është ky simbol për mua. Fjalë shumë të bukura dhe emocionuese, unë nuk doja që më shumë të zgjasja, sepse ndoshta do të prishja edhe grimin, gjë që duhet të dalësh dhe të performosh. Një artiste jashtëzakonisht shumë e madhe dhe nuk mungo, kur shikojmë që nuk mungon as modestia jote, domethënë e çon komplet madhështinë tënde në një nivel tjetër. Unë s'më ngele gjë tjetër, thjesht se të falenderoj jashtëzakonisht shumë që ndat kohë për të intervistë, dhe atë
kur emocionet ndoshta janë në kulmin më të madh të mundshëm, sepse e dim që pas pak minuta që do hyni të performoni. Jam shumë emocionuar dhe zakonisht nuk e bëj, nuk bëj intervista për para koncertit, edhe po të shikoni i dritë me gjitha nga duart, por emocioni është human. Në qofë se një artist nuk ka emocione dhe nuk i ka këmbët në tokë, madhështia për çfarë është? Është madhështia e zemrës, e shpirtit që një shqiptar të kemi. Kështu që le të bashkohemi sot e të bashkojmë zemrat tona të vibrojmë nëpërmjet gjuhës universale muzikës. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Atëherë të dashur shikues, kjo ishte ajo çfarë ne arritëm të nxjerrim nga kjo intervistë me Ermonelën. Ne do t'ju ftojmë që të ndiqni pak edhe nga materiali që Ermonela do të performojë vetëm pas pak. Dhe kështu ta ndjekim Ermonelën edhe në për performancat e saj të tjera. Performancë të mrekullueshme të perlës shqiptare, sopranos Ermonela Jaho, e cila mbrëmi dha shpirë definitivisht skenës së Filharmonisë. Çdo gjithë ju të cilët keni qenë atje, jam e sigurt që tashmë po e aprovoni këtë që po e them unë tani. E tani është koha që të ndjekim pak minuta marketing, mirë po kjo nuk do të thotë që ju duhet të largoni nga ekrani televizionit 21, sepse pjesa e dytë është po aq e bukur sa edhe pjesa e parë. Kemi shumë intervista ekskluzive dhe shumë personazh të cilët për herë të parë vinë në Maqedoni dhe për herë të parë do i shihni në pastel. Kështu që rikthehemi vetëm pas pak.